Shkoj pak e edhe me Elvis Hille, në fakt, për kuptuar se çfarë realisht të ka ndodhur me lëvizjet e Gjinit. Elvis? Po, i dhanë, në fakt, që prej ushtet, në dhjetë, kur i vratë edhe Velan, lëvizjet e prej Gjinit, e kuizuara paktën si pas përgjimeve në qytetin e Rëshenit, i shkonte shumë rallë, madje që prej vrasjes së vëllait, familjen e tij e kishte dëbuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në Rëshen, thonin vetëm prindrit e familjes Gjini në katin e dytë të një apallati në qytetin e Rëshenit, por së sot në ata nuk kanë qenë në banesën e tyre dhe sipas shqinjeve janë larguar që prej atentatit, pra kanë shkuar në drejtim të Tiranës dhe konkretisht të dalin për një veçari i Gjini. Nga në ka patur për shumë të shtuar të policisë ka të thuatave të drejtërisë gjendore të njësë kanë qenë edhe të të ndërhyrës në shpejtë ku thuaj që janë shoqëruar disë kanë. Në cilët po merren në pyetje rreth ngjarjes, ndërkohë që ditën e sotme në qytetin Rëshenit ka qenë e qetë dhe nuk ka pasur prezencë të shtuar të policisë. Elvis? Elvis, ndërkohë, si është pritur atje kjo ngjarje e rëndë dhe ndoshta vlen për cilën në vëmendje edhe konfliktet apo hijet e dyshimit asaj se çfarë kanë prodhuar ngjarjet e mëparshme? Në fakt, qyteti i Rëshenit është ndritur nga disa ngjarje të rënda në harkun kohor të 4 viteve të fundit. Kujtojmë vrasjet që kanë ndodhur brenda qytetit, vrasje mafioze mund të themi duke të mbitur në varë opinionin, por që prej vrasjes së Kasiot Bereqit në janar të këtij viti, nuk të fikyre disi qëtësia publike në të qytet të vogël, por që sërish është në kushtjet prezencë e policisë, një ngjarje që ndodhi në Tiranë pra brendën e kaluar ku i vendos lëndë platës e asënjës që drejtoj nga prengjini dhe të shimet janë që lidhet në ndarjet e në tashme në Rëshen, normalisht që tashme atër ishe një loj pasigurje të qytetarët e ki qyteti i cili është i vogël dhe nuk ka shumë banor dhe në fakt që këto në qajet një të smershme e kanë prishur qyti në të qytet që ka përra që tjetë në vazhdimësi edhe prezencë më të shtuar të policisë dhe të qytet, ndërkohë ngjarjet të vijojnë vetëm të pasbardhura dhe kjo është një diçka mjaft negative. Faleminderit Elvis, edhe pse si dëgjuar shumë qartë, në fakt megjithatë është e rëndësishme dhe lajmi që vjen për këtë ngjarje nga Rëshenit dhe për lëvizjet në fakt që ka bërë kohët e fundit të preng Gjini, cili ndërroi makinën vetëm 10 minuta para ngjarjes duke ja marrë nipit. Janë 6 të shoqëruar, ne kemi ndarë edhe dëshminë e nipit, pra a i tha se më kërkoj makinën pasi s'kishte naftë për folistradën tip ML dhe 10 minuta pas ndodhi ngjarja e rëndë. Ndërkohë, të gjitha dëshmit, informacionet, rreth ngjarjes së rëndë, kemi edhe në faqen tonë zyrtare, shqiptaria.com, janë detajet e ngjarjes hap pas hapi, e shoqëruar me foto, video ekskluzive. Gjithashtu dhe lajme të tjera, të cilat ne po i ndjekim së bashku, hap pas hapi, me raportimet e kolegve, informacionet që vijnë nga arena ndërkombëtare dhe të dhënat më të fundit për COVID. Publicitet, rikthehemi vetëm pas pak.